Një hakmarrje për shkak të protestave kundër termocentralit e ka cilësuar Tofik Metushi, nën kryetari Partisë Demokratike për fshatin Suknjë, mënyrën se si është sjell policia bashkiake dhe ajo e shtetit për shëmbjen e biznesit të tij nga bashkia e Roskovecit. Sipas tij nuk ishte nevojshme ardhja e forcave të shumta të policisë së shtetit dhe asaj bashkiake, pasi shkakton panik dhe terror tek familjarët dhe banorët përreth. Teksa shton se ka rënë dakord për shëmbjen e banesës mbi kolektor, edhe pse gjithçka e ka me dokumentacion të rregullt. Përderisa gjithto forca policie këtu bevakisu këtë kanë rënë 10 kriminela dhe se kapim dot, me fjalë. Kuptohet se sa qëllimshme edhe opinion. Po të shikosh dhe fëmijët dhe gruan e lart me fjalë të term, fjalë çuditës dhe thonë se çka ka ndodhur, çka bëhet. Ku të intereson kjo? Kështu që jam i personalizuar me fjalë thjesht në tubimin dhe në të termocentralit. Un kam qenë aktor me gjithë disë punojësit ose të gjithë fshatarë dhe mi, kundra termocentralit. E qojmë dhe është e vërtet që është e dëmshme. Dhe ata i shikojnë gjërat. Kjo mendoj një se është, s'ka në gjithë djetës e unë i vajta në takim, i kërkova takim, me fjalë që kështu mi jep një mundësim që ta bej edhe vetë. Edhe Ilir Malka, kryetari Partisë Demokratike në Suknjë, e ka cilësuar si një ndërhyrje politike mënyrën se si veproi policia e shtetit, pasi pronarët e bizneseve që do të shemben janë të djathtë. Ndërhyrja e policisë bashkiake, e policisë shtetit këtu, të lepër të dëshiruar, se më shumë ka policia se sa banor të fshatit. Kjo është më tepër një ndërhyrje politike, përse zotria të dy bizneset, jo njeri, të dy bizneset janë të dy të djathtë. Dëshirën e tyre ata kanë pranuar prishjen e kësaj, edhe pse e kanë konform rregullave, e kanë me letra nga bordi i kullimit, formë banditeske për mendimin tim. Dhe është më tepër politike, është policia e Belinda Ballukut me shokët e saj me radhë, shokët dhe shoqjet që kanë ata. Për këtë situatë ka reaguar edhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili ka bërë publike mesazhin e qytetarit digital. Sipas kryedemokratit, Lubi Balluku dhe narkodrejtori Hitaj po bëjnë teror elektoral ndaj demokratëve. Dënoi me ashpërsin më të madhe aktin banditesk të Lubi Ballukut dhe narkodrejtorit të saj Hitaj, i siguroi se do ta paguajnë gjerë në një dënim që i shkaktuan familjes Metushi, shkruan Berisha në rrjetin social Facebook.